të francezët shumë. Gjermanë që më pak, mirë, po janë pak këto, janë numra pak, sepse ata kanë probleme atje, po këto vënde janë shumë, shumë t'interesuara. Edhe ne me tour operatorët përpunojmë, edhe do bëjmë basi të zbresim në këtë fashat, të javë duket, nesër pas nesër nuk e di kur është tamam dita, zbret fasha e vaksinimit, shkon në 65, dhe ndërkohë do fillojmë me, besoj në maj, do fillojmë me gjithë infrastrukturën e hotelerisë për vaksinuar stafet, se është shumë të rejse për turistët të thua që hajde, hotel, në hotel e ke stafi që vaksinuar dhe më nuk ka rezik të vasili Covidin nga jashtë brënda, pasaj kur do dalësh ka hoteli do ruesh. Dhe më është shumë, shumë efektive, ka qenë një propozim fakti i vetë industrisë dhe ne në përqeju shumë me studiuëm, që do të ta bëjmë atë, të kemë përmarin gjithë numrat, të do në timin e të dënave të numrit të personelit. Dhe kjo do të jetë dhe kjo një ndim. Dhe kjo një ndim. Dhe kjo një kërkesë.